Vitin e kaluar, gjatë verës Maqedonia Veriut u përfshin nga zjarre të mëdha dhe vështirë të kontrollueshme. Me këtë edhe u shtua nevoja për intervenim nga ajri me aeroplan për shuarjen e zjarreve. Por mos mirëmbajtja e tyre kishte bërë që të mos aktivizohen të njëjtit. Për këtë vit, institucionet thonë se do të jenë në dispozicion 3 aeroplan për shuarjen e zjarreve. Njëri prej tyre tashmë është bërë servis në Spanjë dhe pritet të kthehet në vend, thot Bekim Aksuti, drejtori i Drejtorisë për Mbrojtje dhe Shpëtim. Aeroplani par veç ka përfunduar dhe në mëngjes njoftohem që pret në Dogana, në Spanjë, në Valencia për të kthyer këndej, ndërsa dy aeroplanat të tjerë me arritjen e tij do të drejtohen edhe ato tek operatori për mirëmbajtje të tyre, për mirëmbajtje vjetore me qëllim që të jemi të gatshëm për sezonin e ardhshëm. Pra, ky sezon që pritet të vjen do kemi në dispozicion aeroplanat për shuarit e zjarëve, mirë po duhet të potencoj edhe njerë që aeroplani dhe drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim janë mjetët e fundit në drejtim të shuarje së zjarëve. Aeroplanat janë të fundit që duhet të vijen në funksion në rast kur ka zjarë, thot drejtori Maksuti. Si pas ti, ka institucionit të tjera që duhet të pare të dali në teren në rastet të këtila. Gjithë përfajtësuesit tjerë, pra gjithë institucionet tjera, të cilët ose tek të cilët ndodh një zjarë, para se gjithash janë përgjegjës për ndërmarrjen e hapave iniciues. Pra, nëse një zjarr ndodh në Malin Shar, para se gjithash për momentin, pra sepse Malin Shar e kemi të shpallur edhe park nacional, mirëpo akoma nuk janë të themeluara gjitha organet brenda për brenda këtij institucioni, pra ato duhet të jenë përgjegjës të parë, të cilët do duhet të dalin në teren me ekipet e veta. Pra, po ky moment akoma nuk është përfunduar sepse këtë institucion neve kemi në ndërtimin e sipër. Pjesa tjetër do thotë që duhet të del në vend ngjarje në raste të tilla janë punonjësit e pyjeve të Maqedonisë së Veriut. Dhe në qoftë se ato nuk arrin atëherë të kërkojnë ndihmë nga njësitë zjarfikse të komunave përkatëse dhe në fund në qoftë se kemi të bëjmë me një zjarr që del jashta kontrollit, duhet të kërkojnë ndihmë edhe nga drejtoria për mbrojtje dhe shpëtim me ekipet e veta dhe me angazhimin e aeroplaneve dhe ose helikoptereve nga armata. Maksuti ka dalur edhe me një mesazh për institucionet që të kryejnë obligimet në bazë të ligjit dhe të mos gjejnë arsyetime në raste të ndryshme të fatkeqësive. Dua të apeloj edhe vërtet, ju falenderoj edhe juve si mediume për mirëkuptimin që ta dërgojmë mesazhin tek çdo njëri qytetar, se çdo institucion duhet të kryej detyrat dhe obligimet e veta që i ka konform ligjit dhe jo të fshihet pas asaj që nuk ka resurse ose pas asaj që nuk ka pasur kohë apo pas asaj që nuk ka pasur mjetet e mjaftueshme që të kryjnë obligimet. Sipas tij, edhe njësia kundër zjarrit në Tetov është e përgatitur për përballje me fatkeqësi natyrore. Neve kemi bërë një inspektim para se gjithash për njësi territoriale të zjarfikseve dhe mund t'ju them me kënaqësi që tre qytete janë që i përmbushin të gjitha kushtet dhe ndërto këto tre qytete është edhe qyteti Tetovës. Pra, komunët Tetovës, njësia territoriale e zjarfikse i përmbush të gjitha kapacitetet dhe të gjitha obligimet që i ka në këtë drejtim dhe vërtet neve edhe kohëve së fundit jemi munduar që t'japim edhe pajisje shtes, po edhe t'i angazhojmë ekipet në për çfarë do lloj trajnimi që patëm. Edhe nga njësia e zjarfikësve të Tetovës nënvizojnë se janë të gatshëm për periudhën që pason për përballje me zjarret.